ecin e të nuk po shfrydzojnë. Këta kalimtarë, këtu në rrugën fa nolin e Gjakov nuk po e përdorin trotuare në regulluar nga komunat Gjakovës. Si pas tyre, puna këtu nuk është bërë si duhet dhe janë shumë të ngushtë. Këmë do këtë si e pakuptim, punë loqë kajtë, si që përshijet se kanë buë me marakë, edhe vetë për të regonë, situatë të një faqë gjendje e minë. Bilen e ta e kanë të pamundur të kalojnë edhe nënat me karosa të cilat po detyruan të eci në rrugë. E për një banor tjetër, kjo pjesë është më mirë se sa që ishte dikur. Këto fort mirë, kur shdo më shëtit, sa ideje, mirë. Kur shdo më dalë kërrit para, bu. Opozita në Gjakov po ankuat se projektet në këtë komunë po bënë shkele asë kjo rrugë, po asë projekte tjera nuk janë projekte të mirë fjelta, dhe nuk janë trajtu më njërë një mirë fjellët. Qëmë nga institucioni komunal, po qëftë edhe në raport me qëtetarë të mungesën e plotë debateve publike e prezentimit projekteve. Ndërkash, shkumbim kastrati drejtori shërbimeve publike në komunë, i tha klanit për mes telefonit se regullimi trotuareve endë nuk ka përfunduar e sa po të përfundoj do të sistemohen edhe ndryqusit në mes tyre.